Kryeministri Dimitar Kovacevski deklaroi se nga 1 dhjetori do të subvencionohet energjia elektrike për shkollat fillore dhe të mesme. Kovacevski informoi se gjatë ditës së djeshme ka përfunduar afati për aplikimin e shkollave dhe kompanive të cilat kanë kërkuar që të subvencionohet energjia elektrike. Ndërsa siç njoftoni pari i qeverisë, deri më tani nga 474 shkolla kanë aplikuar 233. Ai gjithashtu thekson se do të subvencionohen edhe 235 kompani që prodhojnë ushqim me bazë. Ndikimi i kësaj mase do të jetë stabilizimi dhe ulja e çmimeve për produktet finale, me çka veçmë po ulen në një pjesë të industrive. Me këtë vendim janë përfshirë dhe shkollat fillore dhe të mesme që të kenë furnizim të pandërprerë me energji elektrike. Shkollave fillore dhe të mesme, neve ju kemi mundësuar që të lidhin marrëveshje me EMV-n për të bler nga 95 euro për megavator. Ndërkaq, ministri i ekonomisë Kreshnik Bekteshi rikujtoi se nga 1 dhjetori, kompanitë nga sektori ushqimor baz artikujt të cilave janë të shënuar në vendimin e qeverisë, pavarësisht nëse do të përdorin energji elektrike të subvencionuar apo jo, duhet të ulin çmimet e produkteve. Nëse kjo nuk ndodh, sipas tij, qeveria do të marrë masat e duhura. Si Ministri i Ekonomisë, si institucione në vendin tonë, presim që ky trend i uljes së çmimeve të jetë edhe më i madh prej 1 dhjetorit të këtij viti. Andaj 10% ulje të çmimeve të produkteve bazë është më shumë se e pritshme, e cila bazohet në argumente dhe të dhëna konkrete duke u bazuar në çmimin fiks të energjisë elektrike të cilën e siguron qeveria e Maqedonisë për kompanitë të cilët prodhojnë ushqime bazë për të gjithë qytetarët. Bekteshi gjithashtu deklaroi se Inspektorati i Tregut dhe Ministria e Ekonomisë me shumë vëmendje do të ndjekë situatën sa i përket përcaktimit të çmimeve për ushqimet bazë. Pasi siç tha ai, kjo bëhet me të vetmin qëllim që kriza ekonomike dhe energjetike mos të ndikojë tek qytetarët.